Qaj të bomër këmish dhe spika edhe jere sa dhe më kolla. Mare që kja përmë bërë mas mirë të po, të qes dhe parfum. Kaj mërë ta parfum më gjejtë? Për lotja mërë anë kjerë kish posë. Parfum të kjerë da? Jo, për normal shumë. Aha, okej. Asë njerë në kush për dorë sëmë? Jo, për gjejtë nuk se jere kërë kusht, a pishe telefonin dure, kam edhe kisha qitë status ato, gudë në razëgani se kvej dotat jenë zonë, as dy dosë më nuk i kite. Po si e të kush? Alo? Por, nane? Gjejtë në dorë sëmë, po pa tjetër. Ta lava? Po, kënon ta lava. Qëta shme ngua? Ja, më bje keq. A jo, a gjejtë pëtë të smarëm, po të ngu. Mirë, pa ti. Kënon, qitë, kënon. Ka zo vete. Oj nga një shok, aman, aman, hajtë morë ju vlasni. Ua ku pot në jo hajde sëto, jo për marat një to pëllet, fovez, se atë edhe shkull, unë dhe jetu jut, ua rejtë rober, ua bëllë këdysh, që gozin s'po ma merë, of, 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 ju e ta nol nga në kamë nuk atire për autosaloni për në kjerë me qire. Qa është kjo konë për gjenë? Ta lava mërëm lipi, ta lava i knu va që ta lava, ta lava mi honën ati qka këna. Qëta është i ku? Hajë në shatire dhe në i kush. Alo? Por nani, gjelën dorsu, ta lava? Po, a dojnë me ngu qëta është? Po, në regull. Mos këna qa është, mi honën knu. Mi honën, tën tën tën. Oh, me dimin t'ila, t'rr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 
Oh, mi zwei min diden. Jela moj mi hon aman aman, oh me dy min dida. Jo me dy min dida ino. E kuna i more moj zemër, ato të rando fila. Ato të rando fila. Gjeti, o, së shkru me të nuk doksëm, së shkru. Kuka.